Atyre, u rikthyem në Oktapod. Zonjën mi ministre e kemi vënë në një pozicion jo dhe aq komod, po të shohim se si do komportohet gjatë intervistës, se si do sillet, sepse ajo zonja dhe zotrin është në sanduiç me Albanon dhe Julien. Tre. Mirëmbrëma. Mirëmbrëma Florian. Mirëmbrëma, edhe një lajm sapo e lexova tani, mbyllet zyrtarisht zëri popullit. Kryeministri e mbylli gazetën, pensionistët ta lexojnë online. Kështu që besoj ta njoftojmë dhe zonjën. Sa bukur. Dhe zonjën Koveli. Një institucion i shtypi të shkuar. O Turian, nuk është të mbyllur, është zëvendësuar me transparenca.al. Ja, është rilidja në online. Kështu që skena është për ju, djema. Faleminderit, Turian. Okej. Nuk mund të nishte më keq kjo intervistë bashkë mbyllë zëri popullit, i bie që tani tu kemi që kemi popull me mes. Zonja ministre, ju faleminderit shumë që pranuat të bëshit proshuta e sanduiçit, pra se ne jemi dy buka. Më mungon mustarda. Penuari juaj, jo. Do penuari. Zonja ministre, atëre, sinqerisht përpara se të kalojmë këto pjesë të acaruse dhe këto pyetje të shuk, mendoj që është nderimi i madh që mund të bëhet njeriu të jetë ministri, si të thuash, udhëheqësi i njerëzve më trima të një kombi. Sigurisht, desha t'i falenderoj këtu në ekran, me që më dha mundësia gjithë ato ushtarakët, ushtaraket, meshkuj, femrat. Je shumë serioz, je shumë serioz. Jo, s'ka lidhje, jo. Shumë serioz. Serioz, se do dal diku. Mendoj realisht janë nga njerëzit më të praruar të kombit, ata që na mbrojnë jetën. Qartë, qartë. Tashi, ata janë gjithë fortë përgatitur. Ajo që s'jam unë dakord, si mund të jetë një grua komandante këtyre të fortëve, atë duhet të jetë një fortë si ata. Dhe këshin vënë një tip një që t'ja mbledh rripin, një degër, një erion braqe, një gjithë. Një erion. Një gjithë dhe thështë e gati të. Forca e njeri u të është tek mëndja, djema, jo tek muskujt. Dhe më thonë, ti përna thua që erioni s'ka mënd. Jo. Forca e njeri u s'ka të bëj me muskujt. E kuptoj. Forca e mëndjes është shumë larkë forcës e kuptoj. Ashtë e vërtet se kam një informator të brëndshëm aty në dhe dikasterin të uaj ministri. Më kanë thënë që, dhe po deshe të asem e emër, kush më ka thënë? Jo, mos më thuaj. Jo, të asem e emër, që të ndëshkoj. Ma mos më thuaj. Jo, të asem e emër, të asem e emër, ty më ka thënë. Më thashe. Në ministrinë e mbrojtjes, gjitha femrat i kam bërë flokët si ju. Në shenjë respekti ndaj leadershipit tuaj. Dytë para që pasha ditë po. Po mos na disinformose, aty s'ka dy femra, janë 5000 femra. Po ti pse nxjerr llafin ti, se kuptoj. Po vetëm se. Po ta thash sikur ishte si shok. Në rregull, më fal. Vetë është vërtet domë, nuk qëndron. Jo. Duket rovi s'ka bë ushtri. Më vjen mirë. Pse duhet të shqetësohem unë për këtë? Jo, më shumë mirë në rregull tash. Juli, kam një pyetje. Unë jam mbajtur tani dikur, a? Tani jo. Jo. Dikur, jam bajtur për vajze pashme, këshu kanë pas thënë, nuk e di, këshu që të shëjo. Vajze pashme, tani. Vajze pashme, tani. Vajze pashme, vetëm djesh i verber mos të të shosh për mëndë. Vetëm djesh i verber mos të të shosh, të dukesh me njerë. Për zotin. Shiko, bravo. E di qa do thosha? Jo, desha të bëj, desha, të desh kamra në bajni këtu, mos mërë nga posë. Desha të bëj një pyetje, për shembull, nëse do ishte në dorën tënde, çështja e ndarjes së ministrive, ju çfarë ministri do preferonit? Se që ministrinë e mbrojtjes nuk e do, në herën e shofën sy. Këtë që kam. Ja, ja. Po. Qyqja, pas kam blonë mzilën hapur. Qyqja, do të ashtë. Me se serioze, të ashtë. Zonja ministre, mund të bëjnë një pjete serioze. Po mere si këpër shusim me kara gjozë likë. Në qo se do dilë dhe zotë i para, do i thoshte se zbën, do martohesh, në rrasë se do ishë të këtë gjohën e reja, se zbën do martohesh me një nga Partia Demokratike. E ke që do mos doshme, këtë do zgjidhje. Po dalë të këtë thotë, njështë dorë të këtë një këtë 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 Do zgjidhë atë me cilën jam martuar prej 30 vjetësh. Nga Partia Demokratike? Ai është... Duket se është i djathtë me çfarë ndjej. Është i djathtë? Kjo s'ka asgjë të keqe. Kjo tregon që njësoj si në fe, që ne nuk kemi dasi fetare, s'pas kemi as dasi politike. Jo, një sekond. O zonja ministre, ju jeni deputete e Qarkut Lesh. Apo jo? Unë e kam dhënë... E kam dhënë dorëheqjen, pa diskutim. Nga mandati, po. Po, ishit. Dhe po tonë, qëse ju nuk do jeni më ministre, ju do jeni qëfar? Djema. Se kjo e Ramës është i qik me spec. Jo. Po qa të bështin qëse si e ministre? Po shumë gjëra. Që do të thotë? Unë bëj shumë gjëra përveç të qënit ministre. Në politikë, në politikë, në partijë. Do të vazhdoj të jem një person aktiv në jetën shoqërore të vënditim. Po, sigurisht, kjo zisurë. Shumë. Tashti, pyetja është kjo. Duke qenë një ish deputete e Qarkut Lesh, po a qymë këshu ish deputete e asaj liste, sot ajo liste është e tëra në Burg, pra, si që themi në Shqipë. Jo. Në Burg, jo, por nuk ndodhë në parlament. Sa? Nda ka hyrë një deputet i ri.
i cili... Se qështë? Qa problemi ka me deputetin? Që mendim keni për këtë tipologi deputeti, le ta quajmë kështu? Me kapele, me... A vjen parlament me kapele? E para, unë nuk besoj që njerëzit duhet vlerësohen shumë nga mënyra se si vishen, pavarësisht se kur bën një punë caktuar, sidomos kur je një person publik, e qartë. Do të kesh një mënyrë të caktuar edhe të veshur edhe të sjellur, patjetër. E dyta, është interesante, përfaqësimi i pavarësisht se duhet të jesh pjesa më e mirë, duhet ta përfaqësoj shoqërinë. Po pse përfaqësimi vjen nga pjesë shtresa të ndryshme të shoqërisë, është prapë intrigues për politikën. Shumë intrigues, është ekzotik. Edhe ekzotik. Mm-hmm. Po a me këtë që thatë ju, ne nuk na heqë të drejtën që të vinë në parlament si deputet me pantalona shkurtra për shkak. Mund të vinë? Jo, po duhet të ketë kod veshje. Pikërisht këtë thash, se kur bën një punë të tillë, Ka një kuadrat brenda cilit ti duhet të rrish përgjithsisht. Shiko, ti je disinformator edhe i ngatron njerëzit. Ai kurs ka hyrë Eduard Ndosaj me kapele. Në parlament sa futet e heq kapele. Nëse do ndodhte, ai i tekat atit. Nuk do të asnjëherë bot, më fal. Po pse do të hynit me pantallona të shkurtra atje? Po ja, po s'është vapër për treguar këmbët e drejtë. Po vapër. Të tregojmë se jemi depiluar sot e hyjmë me të shkurtra. Zonja Kozeli, a keni ndonjë pasion të çuditshëm që se dini njerëzit në një nga këto gjëra të shoku dëgjon që pyetje si pyetje vështirë kjo, po luam pingponga në një gjë kështu. Luaj pingpong, po bëj ca sporte të tjera, po. Të tipit sporte banale të zakonshme. Not jo, jo se ka zënë Berisha. Not harroj. Po. Si. E pas ka zënë Berisha ne. Jo bëjmë, do bëjmë vetëm skita që se ka zënë Berisha. Tani përmendet tamam atë që un kam pasur pasion dhe vazhdoj ta kem. Jo duke ndetur i lagur 3 orë në ujë, po duke bërë not 3 orë. Mendoj se kishte pasion Berishën, thashë. Ndoshta politike që ka vogël, pasione, që vogël midis. Pasionet e mia përgjithsisht janë brenda kufive të shtëpisë time. Po jo në atë sens, jo. Pit, mos e mbyll se desha ta pyesja të kur e ka dhënë puthjen e parë. Kur dhe si? Jo, se edhe si. Sa është e bukur. Po si, të si në shkuptim, ullura si, në këmbë. Ja, të regohet me lafë. Me detaj. Erdi a i, u qova, unë ulla i, ullën bashkë, diçka ti. Unë që unë i Zefit, po disa vite kanë kalu më zemër. Po kur e pys Zefin, unë ma tregon. Se edhe Zefit i kanë kalu ca vite, po ma tregon, se është i poshtër a i. Po ma tregon. Po ku maj men ma unë që ka ndodhe. E që i këtë detë, unë kam 10 vjetë dhe me kam arru vetë. E, brez tjetër ju nuk kuptoni, ne jo, me të vjetrën e kej pas ndryshe. Falë, jo më falë, dëgjua që tha, unë kam 10 vjetë dhe kam arruar. Para 10 vjetë edhe pudhjen e parë? Po jo, 25 vjetë. Pase ne flasim gjithmonë për legjitimet. Ne kupton që ne flasim gjithmonë për pudhjet legjitimet. Gjua Godeli, zona të regoni në gjithë do me thëmë që është shu skandal? Te ju ka skandal, kjo KLSH-ja u shkep duke thënë që skandal tu skandal atje, po skandal se ka. Skandal çu personal, për shembull ai rrihin fëmijët, a ku dëgjon? Ose keni pas rraura, në gjë tipi çu flisim me një kunat me ndonjë gjë na tregon. Jo, jo. Në një morgjë, po si ska, po çjeni morgjë sikur si me qen fëmijët e Zotit morgjë pas i bitek. Po mirë. Ore, ato punje kur e kishte ndonjë? Si kur s'na i tha? Kur çfar? Kur punje pa? Kur? Po e di pse e kam dhënë shumë vonë dhe më vjen turp ta them. Ku? Po ku? Të parën. E pra, shumë kam qenë shumë e rritur. Kam qenë shumë e rritur dhe vjen turp ta them. Po vendin ku? Le vend tani mbaj mend un tani vend. Po ku? Po si? Zoja dhe Zotrino. Po para dita po mbas ditë. Me sa do i qiste Zoja Koveli, ministra e mbrojtjes, si Eduard Trokitje. Unë falenderoj dhe Julin dhe Albanon. Ndërkohë që ne duhet të vazhdojmë programin mirë.